E rënd në Vlorë, 62 vjeçaria gjen vdekje nga fostoksina. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Vlorës rreth orës 18:15 në Spitalin Rajonal Vlorë. Ka shkuar për ndihmë mjekësore shtetasja me inicialet FC 62 vjeç banuese në Panaja Vlorë, e cila më pas ka ndruar jetë si pasojë e konsumimit të lëndës së dyshuar fostoksin. Grupi hetimor po kryen veprimet e mëtejshme në lidhje me sqarimin e rrethanave të këtij rasti të rënd. Thank you.